Artisti e njohur shqiptare me fan botërore Inva Mula ka shumë vite që duron gjak periodikisht larg vëmendjes së publikut si një qytetare thjesht për të ndihmuar njerëz në nevojë. Sot është era e parë që zonja Mula e bëri këtë dhurim gjaku publikisht në ditën botërore të vullnetarizmit. Ajo tha se erdhi aty vetëm si njëra nga shumë artistë dhe figura të tjera të njohura publike që mjafton një ftesë dhe janë të gatshëm të bashkohen nismave të tilla humane. Në momentin që shkoj në spital dhe pash që sa i nevojshëm ishte gjaku në momentin e njeriu të shëndetshëm, atëherë vendosa që kjo të bëhet dy herë në ditë nga ana ime, në mënyrë vullnetare, dhe unë jam shumë e lumtur për këtë se zonjat doktoresha i njëja më njohin nga spitali dhe e kam bërë shumë me profil të ullët, po kam shkuar jo me buj dhe me emrin tim, po kam shkuar si një qytetare thjesht, ashtu siç duhet të shkojë çdo njeri. Sopranoja mirënjohur Mula tha se e pranoi ftesën e kryqit kuq shqiptar për ta bërë publik të detajin tim nga jeta e saj private, pra dhurimin periodik të gjakut, në përpjekje për të nxitur dhe frymzuar vullnetarizmin e kolegëve të tjerë, si dhe qytetarëve ardhashës me shembullin e saj për të dhuruar gjak. Nuk është vetëm mirë për njerëzit që ti je, por është mirë për ty, se çdo gjak që ti ndron është një gjak i ri, është organizmi ri, ristarton. Dhe është shumë mirë, prandaj po them bëni mirë për të tjerët, po bëni mirë në radhë të parë për veten tuaj. Po kjo bëhet edhe duke qenë të shëndetshëm, duke ngrënë mirë, duke bërë sport, duke mos abuzuar me alkool, me duan, dhe kështu jemi qytetar të mirë për veten tonë, edhe për të tjerë. Sekretari përgjithshëm i kryqit kuq shqiptar Artur Katuçi thotë se holli i teatrit kombëtar dhe operas dhe baletit është në qendër të kryeqytetit dhe vendi më i përshtatshëm për ndërgjegjësimin e publikut mbi vullnetarizmin dhe dhurimin e gjakut. Edhe në këtë ditë kërkon angazhimin e tyre, sepse bëhet fjalë për një kaos shumë festimike, siç është ajo dhurimi në gjakut, është elementi më çmuar i jetës. Dhe njerëz në nevojë kanë nevojë për këtë element dhe s'ka gjë më festimike, më humanitare, më sublime se sa dhurimi vullnetar i gjakut. Në Shqipëri për herë më shumë njerëz të sëmurë me talasemi, fëmijë dhe të rritur, të aksidentuarit e rastësishëm në punë dhe trafik rrugor, si edhe ata qindra të tjerë në ndërhyrje kirurgjikale, kanë nevojë për mbështetjen e dhuruesve vullnetar të gjakut. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.